Armando Klojgjeri, ose maestro si stire në shtëpinë e famshme, është një nga banorët më të komentuar të këtij edicioni. Së fundmi i ftuar në një emision, ai ka folur për raportin e tij me Oltën dhe për takimin që ka patur me të jashtë shtëpisë. Oltën e kam takuar mbrëmë, por nuk folëm dot shumë sepse njerëzit nuk po na linin. Tani kemi lënë një takim të dytë kur të jemi pak më të qetë. Olta dhe Luizin kanë qenë lokomotivat, ne të tjerët kemi qenë vagon. Nga hyrjet e tjera, Bledi më pëlqen më shumë dhe ka sjell dinamika, të tjerët janë njësoj. Ndërkohë i pyetur për telefonatë me Kjarën, maestri tha se nuk mundi të komunikoj shumë me të. Kam patur një telefonat, por më tha se ishte e zënë dhe se do të flisni më vonë. Mendoj se Kjara ka ndryshuar lojën e saj, mbas edhe kanë komentet, por jo natyrën e saj.